Zbulohet se kush do të jetë banorja e parë Big Brother VIP2. Pas përfundimit të edicionit të parë të Big Brother VIP Albania ku çmimin e madh e rëmbeu balerini i njohur shqiptar Ilir Shaqiri, filloi të flitej më një herë për edicionin e dytë, pasi që ky sezon arriti një sukses të jashtëzakonshëm. Këngëtari i njohur Sabianit ka qenë pjesë e Big Brother VIP, ai zbuloi se në sezonin e dytë do të jetë vajza e tij Kesi, pasi ajo ka marrë vendimin që do të jetë pjesëtarja më e re. Ajo pyet se çfarë do të ndodhë po të dashurojë Kesi brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Sabiani nuk hezitoi të përgjigjej. Kesi do të futet pa korniza, mund të bëj gjithçka aty brenda, brenda mureve. Të dashurohet, si t'ja thot e bardha zemër, ka thënë Sabiani ndër të tjera.